Policia vendore e Shkodrës ka sqaruar rastin e shoqërimit në mjediset e policisë mbrëmjen e kaluar të shtetasit Ervit Bushati, nën kryetari forumit rinor të PD-s dhe drejtori ndërmarrjes ujësies kanalizime në Shkodër. Lidhur me këtë rast, policia bën të ditur se pas shoqërimit Bushati është lënë i lirë. Në komunikatën për shtyp thuhet se në vijim të veprimeve hetimore që po kryen në kuadër të procedimit penal numër 456 të vitit 2023 për një rast të korrupsionit aktiv në zgjedhje, të dyshuar të ndodhur me datë 12 maj 2023, për të cilin u arrestuan 3 shtetas dhe u shpall në kërkim shtetasi Ervit Bushati, 33 vjeç, i cili u shmang hetimit, shërbimet e patrullës së përgjithshme të komisariatit të policisë Shkodër ditën e djeshme, në vijim të punës për kapjen e personave në kërkim, kanë shoqëruar në ambientet e policisë shtetasin Ervit Bushati, banues në Shkodër. Pas verifikimeve të kryera nga strukturat hetimore dhe oficerët e policisë gjyqësore, shtetasi Ervit Bushati është lënë i lirë, thuhet në njoftimin e policisë. Motei deklarata e policisë pas akuzave politike të Bushatit sqaron se efektivët janë të angazhuar për zbatuar ligjin me paanësi. Drejtoria vendore e policisë Shkodër siguron qytetarët se strukturat e policisë së qarkut Shkodër janë të angazhuar maksimalisht për të zbatuar ligjin me paanësi dhe rigorozitet, si dhe për të luftuar me vendosmëri krimin dhe paligjshmëritë. Në këtë kuadër ftojmë qytetarët që të denoncojnë në numrin papagesë 112 ose në strukturat e policisë çdo rast paligjshmërie, duke u garantuar reagim të shpejtë në zbatim të ligjit, përfundon njoftimi i policisë së shtetit. Ervit Bushati pas 5 orësh i shoqëruar u la i lirë pasi shpallja në kërkim para pak kohësh kishte rënë poshtë nga një vendim i gjykatës së shkallës së parë Shkodër.